إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Allahun e falendrojmë për madhërisë e Tij, për kulemi dhe ndërzohemi. Nga ai faljen, ndihem dhe mbështetje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me merit përveç Tij dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i Tij. Paqja, bekimi dhe shpëtimi i Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e Tij të ndershëm, mbi shokët e Tij besnik dhe mbi gjithë ata që ndjekin dhe pasun rrugën e Tij deri në ditën e fundit. O ju besimtar, keni frikë e respekt për Zotin xhallashanuhu dhe kryeni obligimet e Tij. Keni frikë e respekt për Zotin xhallashanuhu dhe praktikoni ndalesat e Tij. E kështu jetoni si musliman deri në vdekje. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë. Gjithmonë njeriu është epicendra ku Zoti xhallashanuhu synon që njeriu të jap dinitet në këtë jetë. Zoti xhallashanuhu nëpërmjet fesë, nëpërmjet islamit, nëpërmjet këtyre dispozitave të cilat i ka bërë legjitime, Zoti xhallashanuhu dëshiron që t'ja bëj jetën e njeriut një jetë të lumtur, një jetë stabile dhe një jetë të qetë. Don jetën kohë që Zoti xhallashanuhu ta shpërblej për mundin dhe për sakrificën e Tij dhe pas vdekjes për qëllimeve kryesore të Zotit xhallashanuhu në raport me njerin është që Zoti ta shpërblej e ta gradoj me grada të larta në xhenet. Këtë ta kemi parasysh gjithmonë vëllezër dhe motra besimtarë. Pra Allahu Subhanahu wa Taala ka dëshirë që njeriu të jetë një qenie me dinitet në këtë jetë dhe pas vdekjes Zoti xhallashanuhu don që ta shpërblej, pra t'ia shpërblej mundin dhe sakrificën e Tij. Për këtë arsye vëllazën Zoti xhallashanuhu ka inkurajuar në vepra të mira dhe na ka tërhequr vretjen ndaj veprave të shëmtuara. Sot do të flasim edhe në hutbet në vazhdim për shkak se është sezona verës, me vetëm qëllim që të përpiqem të vëdësojmë gjeneratat e reja për një detyrim njerëzor, për një detyrim fetar, për një nevojë që e kanë e të nxitim të inkurajojmë rreth martesës. Prandaj me lejen e Zotit xhallashanuhu, edhe këtë hutbë dhe disa hutbë në vazhdim do të flasim rreth kësaj teme për shkak se është shumë e nevojshme. Martesën, vëllezër dhe motra, të nderuar të ri, Zoti xhallashanuhu e ka cilësuar si mithaqun ghalidh. Fjala mithaqun ghalidh është një beslidhje e fortë, është një kontratë e cila nuk është sikurse kontrata të tjera. Mirë po, Allahu Subhanahu wa Taala e ka quajtur mithaqun ghalidh, e ka quajtur si një kontratë, si një beslidhje shumë e fuqishme, si një kontratë e cila bëhet mes dy palëve që me këtë emër e merr kuptimin se është ndër lidhjet, ndër kontratat, ndër marrëveshjet më të forta. Andaj nga ky parim duhet ta kuptojmë martesën si diçka nevojë imediate, si një lidhje shumë besnike dhe si një lidhje shumë të sinqertë. Zoti xhallashanuhu e ka nderuar njeriun me dhunti të shumta. Andaj edhe martesa është prej dhuntive të shumta të Zotit xhallashanuhu. Pra e ceka, së është mithaqun ghalidh. Kur jemi të marrëveshjet vëllezër dhe motra, marrëveshjet të cilat bën mes palëve, apo kontratat të cilat bën mes palëve. Për shembull, kemi kontratë shitblerje, kontratë qeradhënie, kemi kontrata të ndryshme. Marrëdhënie shef, punëtor, marrëdhënie reciproke në mes njerëzve. Është diçka shumë interesante se gjitha kontrata, gjitha marrëveshjet të cilat kanë të bëjnë me çështën e dyjas, nuk lejohet që të ndodhin në xhami. Për këtë arsye ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush e bën ndonjë kontratë shitblerje apo të ngjashme në xhami, thuani Zoti mos e bekoft këtë kontratë.
pra në xhami, për shkak se xhamia është vend e cila është dedikuar enkas vetëm për adhurim. Nëse dikush vjen dhe i ka humbur diçka, dhe atë gjë e humbur përpiqet që ta kërkojë në xhami, dhe mundohet mi bë xhamin si vend për shembull publik në kuptimin për mi gjetë gjërat e humbura, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La raddallahu dallak, thot Zoti mos ta ktheft atë gjë të humbur kurrë, për shkak se xhamia ka një trajtament të veçantë. Përveç një kontrate lejohet të bëhen në xhami që kanë thonë dietar, ajo është kontrata e martesës. Për shkak se nga këtu kontrata e martesës e merr kuptimin e adhurimit, e merr kuptimin e ibadetit. Andaj kjo beslidhje, kjo mithaq ghalidh, kjo kontratë e cila bëhet mes djalit të ri dhe vajzës, domethënë është një mithaq ghalidh, është një beslidhje e fortë, e cila nga këtu pra e merr edhe kuptimin e adhurimit. Cilat janë qëllimet e martesës të ndërlozën? Ne si musliman, ne si besimtar, para se mi bën një veprim të saktuar, duhet me qenë të vetëdijshëm se çfarë qëllime ka ai veprim që Zoti xhallahu e ka bërë të legjitimshëm. E para është qëllimi final apo qëllimi kryesor i martesës vëllezër dhe motra, është se ne kur të vendosim për të martuar, është se ne jemi duke përfillur një urdhër të Zotit dhe jemi duke përfillur një urdhër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra me një fjalë, ne jemi duke e adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Na dim në parim se Zoti xhallahu na ka krijuar në këtë jetë. Pra, ekzistenca jonë në këtë botë është që ne ta adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Andaj edhe martesa ka të bëjë në kuadrin e këtij qëllimi final për të cilën neve na ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Andaj duhet ta vendosojmë çdo të ri, duhet ta vendosojmë çdo musliman dhe muslimane, para se që ta merr këtë vendim, ta di se është duke përfillur një urdhër të Allahut dhe një traditë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e që këtu pastaj e merr kuptimin e adhurimit. Andaj martesa në fenë tonë është adhurim. Pra ne kur martohemi e adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Dëgjoni se çka thot Allahu subhanahu wa taala: "Fankihu ma taba lakum min an-nisa." Thot martoni ato gra që juve ju pëlqejnë. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Fankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum." Thot martoni të pamartuarit tuaj. Pra këtu është për qëllim që Allahu subhanahu wa taala në mënyrë urdhërore i nxit, i urdhëron prindrit që t'i martojnë fëmijët e tyre. Pastaj Allahu subhanahu wa taala na ka treguar se të gjithë pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala që janë modeli jon, të gjithë ata kanë qenë të martuar. Mjafton i nderuar besimtarë dhe besimtare se pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala kanë qenë të gjithë të martuar. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Çdo pejgamber që ne kemi dërguar para teje o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, thot ne i kemi dhënë atyre bashkëshorte dhe kanë pas trashëgimtar. Ndërsa për sa i përket haditheve, fjalëve, porosive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Ya ma'shar shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj." O ju të ri, kush ka mundësi për jush, ka mundësi fizike dhe ka mundësi materiale, falyatazawwaj, le të martohet, për shkak se kjo është më mirë për juve. Po ashtu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë urdhërore: "Tazawwaju al-wadud al-walud, inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah." Martoni ato vajza, apo vajzat që martojnë ata djem që duhen me zvete. Fa inni mukathirun bikum al-umam, ato vajzat që i duan dhe që lindin, për shkak se unë do të mburrem me shumicën tuaj në ditën kur ne do dalim para Allahu subhanahu wa taala, do të mburrem para pejgamberëve të tjerë. Gjithashtu të ndëllazën, disa për shokët Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë interesuar dhe kanë dashur mi ditë anën intime të Muhamedit alayhi salatu wasallam. Pasi që i kanë pyet bashkëshortet e Resulullahit alayhi salatu wasallam dhe kanë marrë informata të mjaftueshme për Muhamedit alayhi salatu wasallam, ndërto e kanë kuptuar se Muhamedi alayhi salatu wasallam shpesh është falur natën, shpesh ka agjëruar ditën, edhe pjesën Muhamedi alayhi salatu wasallam është falur natën, edhe ka agjëruar gjatë ditës. Ta sahabët që janë interesuar me ditë gjendjen e msheft apo gjendjen e brendshme të Muhamedit alayhi salatu wasallam, njëri prej tyre ka thonë: "Përdesa Muhamedi alayhi salatu wasallam
Ko ka fal, thët unë ma prej këtij momentit nuk do të flej as pak. Tër natën do të falna. E kanë bërë një krahasim, kanë thonë, parandoni çfarë niveli ka qenë pejgamberi alayhis salam. Nivelin apo pedestalin më të lartë njerëzor. Megjithatë është fal natën Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë ka agjëruar Resulullah sallallahu alaihi wasallam gjatë ditës. Andaj njëri prej tyre ka thonë, unë ma nuk do të flej asnjëherë. Tjetri ka thënë, unë ma nuk do të ushqena ditën gjithmonë do të agjëroj. Ndërsa i treti ka thënë, unë prej sotit ma nuk do të kem kontakt me bashkëshortën time, nuk do të flej ma me gruan time. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur ka dëgjuar për këto vendime që i ka marrë, ka thonë, pasha Allahun, unë jam njeriu që më së miri e njeh Zotin. Pasha Allahun, unë jam njeriu që më së shumti ja kam dhronë Zotit dhe kam respekt për Allahun. Megjithatë, edhe pse jam pejgamber, falem dhe flej, agjëroj edhe ha ushqim, edhe kam kontakt me bashkëshortet e mia. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ai i cili distancohet prej traditës sime, ai nuk është prej meje. Pra, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikur se ka dashur me atë mesazh, që ai i cili neglizhon çështjen e martesës, ai i cili nuk don që të martohet, sikur se më thonë se nuk na përket neve. Pra, aq i rreth ka qenë në këtë çështje Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu të ndërlozëm për qëllimeve esenciale të martesës është se martesa është shkaku kryesor që të ruhet lloji soji njerëzor dhe që të qëndërshtohet. Përmes martesës krijohet familja. E familja është baza e parë apo është bërthama kryesore e formimit të shoqërisë. E nëse shikojmë dispozitat fetare, nëse i shikojmë dispozitat fetare si tërësi vllazën dhe motra, e shohim se 1/4 e fikut islam, e juridikut islam, 1/4 dispozitave fetare ka të bëjë me çështjen e familjes. Ka të bëjë me çështjen e familjes. Për shembull, dispozitat rreth martesës, dispozitat rreth trashëgimisë, dispozitat rreth farefisit, të gjitha këto, pra një pjesë bukur e madhe e dispozitave fetare ka të bëjë ekskluzivisht me familjen. Andaj, sikurse, nëse dikush e neglizhon çështjen e martesës, sikurse u ka dhënë një penalizu komplet apo një të katërtën e shariatit, legjislacionit të Allahut subhanahu wa taala. Dispozitat fetare janë ato detyrime të cilat janë individuale, siç është për shembull pastërtia, siç është namazi, siç është agjërimi, ka të bëjë domethënë krejt individuale. Pastaj kemi detyrime të cilat janë familjare. Dhe këtu e ceka se 1/4 dispozitave të fikut islam janë të fokusuar në çështjen e familjes. Pastaj kemi detyrime shoqërore. Detyrime të cilat ne obligohemi ndaj shoqërisë. Dhe e katërta janë detyrimet e udhëhecëve të njerëzve. Çdo lider ka detyra para popullatës, që të menaxhojë resurset të cilat i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala në tokë, në qiell dhe në det. Detyra e udhëhecit është që të menaxhojë këto mirësi të Allahu subhanahu wa taala. Detyra e udhëhecit është po ashtu të gjykojmë me drejtësi, të ndajmë me drejtësi e kështu të radhë. Andaj për këtë arsye pra, legjislacioni islam është i kompletuar. Edhe një pjesë e detyrave fetare kanë të bëjnë ekskluzivisht me familjen. Andaj për këtë arsye patjetër duhet me ndërtu familjen. Gjithashtu, prej qëllimeve të martesës vllazën dhe motra është se martesa e ruan nderin e njerëzit. Martesa e ruan moralin e njerëzit. Allahu tek njeriu e ka krijuar dëshirën për epsh. Çdo njeri Zoti xhallahu e ka krijuar njerin të tillë, ka epsh, ka dëshirë. Andaj dhe Islami pikërisht e rregullon çështjen e epshit dhe e orienton në mënyrën më të mirë, në mënyrën më natyrale, në mënyrën më të ndershme, në mënyrën më shëndetësore. Të gjitha këto e rregullon pra shariati i ligji Allahu subhanahu wa taala. Dhe diçka duhet ta dim se martesa është ai kufini mes asaj që është halal edhe asaj që është ndaluar, pra është haram. Për këtë arsye ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Wa fi bud'i ahadukum sadaqa." Edhe marrëdhënia ku të bëni me bashkëshortet tuaja është sikurse të jepni lëmosh. Sahabët të çuditur dhe i thonë Resulullah alayhi wasallam: "Ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr?" Sa të dërgoj Allah. Çu shka mos i dikush me lehë më kënaq me bashkëshortet tona. Dhe të në tjetër kohë me pas shpërblim të Allahut, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Po thet, nëse dikush bën në mënyrë të ndaluar, bën immoralitet, bën kurvni, bën zina, a ka haram?" Atëherë ka
thonë po, atëherë Zoti xhallahu halalin për halalin shpërben, ndërsa për haramin Allahu subhanahu wa taala ndëshkon. Por këto janë disa prej qëllimeve esenciale të martesës që duhet i kemi parasysh. Ndërsa për sa i përket dobive të martesës, të ndrullazëm do t'i cekit vetëm disa për shkak se ka dobi të shumta. E para që është shumë interesante dhe është pothuajse esenciale prej dobive të martesës është se martesa ta jep një lloj stabiliteti, ta jep një farë lloj qetësie, ta jep një farë lloj rahatie. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." Thot për shenjave se Allahu ekziston, për shenjave se Allahu ekziston, Allahu e ka bërë martesën në mes jush, që ju të gjeni qetësi, që ju të gjeni rahati, që ju të gjeni pushimin edhe fizik, edhe pushimin shpirtëror. Pastaj Allahu subhanahu wa taala lidhjen mes burrit dhe gruas e ka konsideruar sikurse lidhja apo varësia jonë që kemi për rroba. Allahu subhanahu wa taala thot: "Antum libasun lahunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Ato janë rroba për juve. E ju jeni shtretër për ato, edhe në të kundërtën. Ato janë shtrat për juve dhe ju jeni rroba për ato. Andaj, vetëm në martesë ka mundësi që të fitohet ajo qetësia, ajo rahatia dhe ajo siguria e cila e merr kuptimin pastaj të formimit të familjes. Prej dobive të martesës është se martesa është sebeb që njëri ta pastrojë dhe që Zoti xhallahu të jep bereqet. Për këtë arsye ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Thotë nëse ju jeni të varfër me martesë, Zoti xhallahu do t'ju pasurojë. Andaj dietarët kanë thënë se martesa në asnjë mënyrë nuk e pakson rrezikun, por përkundrazi është sebeb, është shkaktar që Zoti xhallahu të jep bereqet dhe që ta shtojë rrezikun. Po ashtu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Thalathatun haqqun 'ala Allahi aunuhum." Tre persona, Zoti xhallahu ja ka obliguar vetvetes së tij që të kujdeset për ta. Ndërta e ka përmendur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "An-nakihu alladhi yuridu al-'afaf." Thot i riu apo reja që martohen me vetmin qëllim që ta ruajnë nderin dhe ta ruajnë moralin dhe karakterin e tyre. Për dobive të martesës të ndrullazën dhe motra është për shkak se martesa i jep seriozitet njëu dhe automatikisht i ngron statusin e tij. Një njeri i cili është i martuar, normal se i shton edhe përgjegjësitë, i shton detyrat, edhe është person më aktiv, e din arsyeën se pse jeton, e din arsyeën se pse punon, dhe për kjo në një farë mënyrë personit të martuar, martesa ja jep një status ndryshe, e që kjo besoj që është e mjaftueshme. Në fund e lut Zotin xhallahu që Zoti të alecoj të rive dhe të rejave që sa më parë ta kryejnë këtë obligim që kanë ndaj Allahu subhanahu wa taala. E lut Zotin xhallahu që t'i udhëzoj të rive dhe të reja tonë e ta kuptojnë martesën si një detyrim edhe jetësor, edhe një detyrim fetar, dhe që Zoti xhallahu t'i begatoj në shëndetin e tyre, në jetën e tyre dhe në pasurinë e tyre. Zoti na ruaj prej sëmundjeve, Zoti na ruaj prej gjërave të liga dhe Zoti xhallahu e ruaj moralin e të rive dhe të rejave tonë. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da ma ba'd. Përsëri falem Allahu subhanahu wa taala. Dërgojmë salavatin mbi Muhamedit alayhis salam, mbi familjen e tij të ndershëm, mbi shokët e tij besimit dhe mbi gjithë ata që ndjekin nga pasojat e tij deri në ditën e fundit. Të ndruazën dhe motra, para 3 javë ka qenë ditë e xhumë, e kemi pas një sprovë në shtetin tonë, është djeg xhamia e Episkopës. Apo besoj që gjithë ju keni kuptuar, gjithë ju keni marrë vesh. Xhamia e Episkopës është xhamia më e mira, është xhamia më e madhe, është xhamia më e reja e qytetit tonë. Dhe besoj që gjithë ju keni qenë aty, e keni pa. Vërtet është një objekt që atë ditë kur ka ndodhur kjo sprovë, për besoj që gjithë na jemi pikëlluar. Andaj kemi marrë organizim për Bashkisë Islame, do thonë jemi të thirrur që gjithë ne ta japim një kontribut me vetmin qëllim që të mundohemi të sanojmë ato dëmet e cilat janë bërë gjatë djegjes së saj. Është bërë një dëm goxha i madh, andaj i inkurajojmë gjithë vëllezërin, kush ka mundësi, edhe ju dhe familjarët tuaj, po gjithë qytetarët, për shkak se tek e fundja xhamit janë shtëpitë Allahu subhanahu wa taala. E janë në funksionin e të gjithëve. Andaj duhet ta kuptojmë se xhamit janë objekte, janë vende të cilat janë të nevojshme për neve. Dhe
Andaj mundoni që ti inkurajoni që të gjithë të kontribuojnë, të japin një mund që të përpiqemi t'ja kthejmë pamjen ashtu siç ka qenë qoftë edhe më e bukur kjo xhami. Elu Zotin xhaleshanu që gjithmonë Allah të na jep pasuni, të na jep mundësi që të japim pranë Zotit xhaleshanu. E kuptoj se ndoshta janë shtullë obligimet e jetës, ndoshta vjen shpesh me kërku, mirë po është një mundësi vllazën, binduni se nëse jepni për xhami, dini se Zoti vetëm se ka shtu pasunimin. Allahu në asnjë mënyrë nuk e pakson, por përkundrazi e shton dhe Allahu do t'ju jap bereqet. Andaj lu Zotin xhaleshanu që Allahu t'i ruaj xhamiat tona, e lu Zotin xhaleshanu që t'jemi prej atyre që ndërtojmë xhami, e kujdesemi për mirëmbajtjen e xhamive, për shkak se Allahu subhanahu wa taala ju ka japur epitetin besimtar gjithë ata njerëz që kujdesen për xhami. Andaj lu Zotin xhaleshanu edhe një herë që Zoti na prej për atyre që kur është në pyetje që të japim një kontribut për diçka të mirë, që Allahu na jep mundësi dhe që Allahu na jep mundën. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman katira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقيموا الصلاة.